veton Elçani për Albinin Post. Ushtari italian i ka kërkuar policisë së Kosovës të largohet për të marrë disa foto të karabinierëve, por s'ka kërkuar largimin e policisë nga ura e Ibrit. Dislokimet e tilla shtesë janë pjesë e trajnimit periodik që KFOR-i bën për të testuar procedurat e tij dhe për të ruajtur standardet më të larta operacionale, veton Elçani. Ku është kuaj? Do të thotë dohet të kompromituar dhe veprimet e KFOR-it, ha me interpretuar me si dojmë na, që s'është e vërtetë. Po vetoni është pa tolerueshme. Ti e ushtarak që të dirmëna i tregu që është. Që është kjo? Dhe gjë, është pa të lërush më maspori politikisht, me prunë situatë... Jo, kësë është poli... Sepse ajo është detyre policisë Kosovës, nuk është të këforit. Kështë zëvëndës komandantë policisë me... Dhe e mërë ti zëvëndës komandantët të sëtë jënë më mangosh se në ashtë të në studio. Se në asimi mërë shpitu në eqë për qëvërisë. As 3 ditë së rënë kjo me bomës me smu. Një deklarat e poni, në Kosovë s'ko stabilitet dhe është rëzik më njës duhë se pej këty në qapje thojnë grupeve terroristët të Serbis, e ratë i qiqit, edhe masane e në autetiru më i dhone dhe dhe të qarime masaj. Të lutëm, kjo është shumë djali forë, se një personalisht është bashkëftare, krejtë, është shumë oficer i zoti, por politika ka interferu, është ai sherifi, ai dentisti që s'ka në reskur dhëmë të njerësve, që shkajmë nëjtë, të feshla. Ajo është kauboj që i determinon ta. Përëndaj, deklaratet e këtina janë të stiso, janë të dënume. A ka të drejtë, kur thëtë policia ka përgjësin, por është pa tolerueshme që ka prunë Albin Kurti situatë me shku KFOR-i aty. Dhe ma në mendë. Vërtit, kur kanë folë për ure, e konsideroj edhe një ndërë ato veprimet e shumëta që ka bo me blenë ku dhe me kryu situata që e tërheqin vëmendën nga dështimet të ti në proceset tjera, qeverise, politiket, meqenis e tjera. Pra, ka bo gjithmon ka një ekses tila, ju kujtuat ku i patë bëjlë zyrët vitëmëritës, në Banesa, e zyrët që e për këtë certifikatat sërbis, në Prizren, Hoq, se e kishë një zërë kënej. Ma para dhe ditë është e qiti dinar një boni aferë, ta është i pritë në kurdelë që kur pasaportat mas një kohë, me marveshet Bruxellit. Mësë në i boni zyrët postale, këshë pinali. O janë, nëse janë barja ilegale me kamiona, ligji konsideran, ligji penali, Kosovë konsideran vepër penale, dhe prënë policia, i regulorja bongës, me bo qeshti politike tash, marveshet. Dhe atërë në gjithi qeshti në ures. Objektivi yn, thuni që sështë të vërtit që kjo, objektivi yn është marveshet finale me njojnë, apo? Objektivi ynë, shtetëror. Dhe demarkimi dhe ratifikimi kufijet me Serbini, kem 300 nësa kilometra të hapura. Kjo është objektivi ynë. Kjo është formula kroate që ka thonë vetë kryeministri. Për Dunavljen i kanë integru njëherë, kërë kanë ratifiku kufijet, i ka thonë hadefulli me gjoni kushtetut së tash. Pro, ti, kërë tëtë ambasadori Amerikanë, ju lutem, jo bëjeni urdër, që mundë të bëjë dhe urdër, që kushtë jem në këtë tundit, por ju lutem në komomenti tani, zdo tëtë se nuk duhet me uha. Pra ndaj qëndrimi juon, por nuk o momenti tanë, sepse keni objektiv matë madhë, mos qitë një kësit gjerat vogla që kryoj status quo, që morin ku, se nga thonë departementi amerikanë është interes rusë, serbë, nuk o interes i Kosovës. Dialogu është për ne, nuk o për Serbinë. Kur gjo si pengojmë la Serbisë, i pengojmë vëllë, kanë nevoj më shliru për neve, po se kanë kuptu ala. Se kanë një president që me endur ma shumë se Miloševićin, që fut miliarda në armatime, pos Beogradit metropolë, mërët që Serbinë qëndërore, edhe në kufinë Kosovës, jetojnë vitet 70-ta. Kosovë është përëndim për ta, që shjetojnë në kushtet standart jetisë. Prandaj, problemi është se na du të më fokusu në qeshtet kardinale që i kemë, për mbyllën e dialogu së interesi jonë, sa ma gjatë qëndroni hapër, dhe shdo marveshe e rejtë që do të vjenë, do të jetë ma domshme për Kosovën. Dhe vizita Burnsit, në Republika Serbska, në inteligencë atje, në Kosovën, në Beograd, ishë mesajë qarë, se lindja mesme nuk e paksoj përëndimin kënë Rusisë. Konfliktin Evropë të ta përgjusmante. Dhe i vërë.